Mamim, ăsta arhitecte. Mamim, ăsta arhitecte. Ajo bën skica e projekte për ndërtesa shumë të larta në qytete dhe në fshatra. Me një lapse një vizore, vizaton në një fletore. Më pas, gjithçka e hedh në letër edhe mat çdo centimetër. Kur gjithçka ka mbaruar, vjen pjesa ime e preferuar. Në kompjuter, kur punon, shumë ngjyra ajo ston. Ndodh magjia në tastier, pallati ngrihet me njëherë. Ai që ishte një projekt, tani është i vërtetë.